Qindra mbështetës të Partisë Demokratike në Lezhë kanë udhëtuar drejt Tiranës për të bërë pjesë e protestës së opozitës. Nisja është bërë në mënyrë të organizuar me autobus dhe mjete private nga qyteti Lezhës si dhe nga të gjitha njësitë administrative. Deputetja Partisë Demokratike Lindita Metaliaj u shpreh se janë mbi 2000 persona nga qarku i Lezhës që janë bashkuar protestës së opozitës. Sipas saj, kjo protestë do të jetë një mesazh i qartë për qeverinë Rama për t'i treguar se nuk mund të luajë me fatet e popullit shqiptar. Mendoj që Lezhëa do të përfaqësohet densisht me mbi 2000 persona, organizimi është i shkëlqyer, qytetarët janë të ndërgjegjësuar dhe po reagojnë, do jetë një protest mallështore mbarkombëtare gjithëpërfshirëse për t'i dhënë një mesazh të mirë narkokryeministrit dhe kësaj këtë qeverisje që nuk mund të luajë më me fatet e popullit dhe do jenë shqiptarët ato që do të vendosin për fatet e tyre të fëmijëve të tyre. Sot shqiptarët janë më të varfër se kurr, sot shqiptarët nuk arrin dot të blejnë ushqimet e shportës, nuk arrin dot të paguajnë faturat e kripurat energjisë elektrike dhe tujit pishëm. Sot shqiptarët po i drejtojnë imigracionit si shpresa vetme për të ndërtuar një të ardhme për vetë dhe fëmijët e tyre. Sot kemi një drejtësi me dy standarde, ku qytetarët e thjeshtë burgosen padrejtisht për mos pagim faturave të energjisë elektrike, ndërkohë që Sajmir Tahiri, Ivan Gjushdaku, Qazim Sejdinjore sot ndodhen jashtë që kanë uzurpuar gjithë shtetin, kanë kapur gjitha institucionet dhe ne do ta ndalojmë, nuk do të lejojmë më që Rama dhe narkoqeveria e tij të vendos për fatet e popullit. Nga ana tjetër, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka bërë ndonjë organizim për transportin e protestuesve, por militantët e kësaj force politike janë nisur me mjetet e tyre private. Gjatë udhëtimit të protestuesve drejt Tiranës, është bërë e ditur se nuk ka patur asnjë incident me policinë.